Zoti plotfuqishëm ka thënë: Rëmakët u mundën në hapësirën më të ulët në tokë. Por ata pas kësaj humbje do të dalin fitimtarë brenda pak vitesh. Me të vërtetë është vendimi i Allahut, si për të parën, ashtu edhe për të dytën. Në atë ditë do të gëzohen besimtarët për ndihmën e Allahut. Ai ndihmon këtë doj dhe është i plotfuqishëm e mëshirëplot. Mrekullia shkencore. Vargjet e mësipërme vënë dukje dy fakte të mrekullueshme. Parashikimi se perandoria bizantine do t'i mund persët brenda pak vitesh. Pas 7 vitesh, parashikimi Kuranit të madhërisëm u vërtetua. Fitoria romakëve erdhi në të njëjtën kohë me fitoren e muslimanëve në betejën e Bedrit. Për arabët e pagan të asaj kohe, fitoria romakëve duke e pamundur. Prandaj ata filluan të tallen me muslimanët në lidhje me fjalët e Kuranit. Kur parashikimi doli, ata ngelen të zhgënjur dhe kokul. Vargjet kuranore përmendin një fakt gjeologjik të panjohur në atë kohë. Ato thonë se romakët e humbën betejën në hapësirat më të ulta, që do të thotë se ajo pikë është më afërta në gadishullën arabik dhe është njëkohësisht pika më e ulët në rruzullën tokësor. Faktet historike dëshmojnë se betejë u zhvillua në hapësirën afër detit të vdekur. Sipas enciklopedisë britanike, satelitet kanë provuar se kjo pikë është më e ulta në rruzullën tokësor, rreth 400 metra në nivelin e detit. Në atë kohë ishte pamundur për godot të dinte që kjo është pika më e ulët e tokës. Kjo është edhe një provë tjetër që Kurani i Madhërisëm është fjala e Zotit, i plotfuqishmi thot. Dhe thuaj: Falënderimi qoftë për Allahun. Ai do t'ju tregoj shenjat e tij e ju do t'i njihni ato. E Zoti yt nuk është i pakujdesshëm ndaj veprave që bëni ju. Fakte shkencore. Librat e historisë flasin për një betejë mes perandorive perse dhe bizantine, ku kjo e fundit përfaqësonte pjesën lindore të perandorisë romake. Kjo betejë u zhvillua në hapësirat midis Adras dhe Basras, pra ndetit të vdekur, dhe përfundoi me fitoren e perseve në vitin 619 e Rëson. Humbja ishte shkatrimtare për romakët dhe në atë kohë të gjithë menduan se perandoria tyre do të binte. Qytetërisht, ata zhvilluan një betejë tjetër në vitin 627 të Erëson, në afërsi të hapësirës Nivenes, të cilën bizantinët e fituan dhe kthyen shumë toka në sundimin e tyre. Pas disa muajsh, bizantinët dhe persët firmosin një marrëveshje sipas të cilës Persia do t'i kthente të gjitha tokat e pushtuara më parë. Atlasi gjeografik tregon se pika më e ulët në rruzullën tokësor është hapësira pranë detit të vdekur. Sipërfaqja e tokës atje është 395 metra në nivelin e detit. Fotot e marrë nga satelitët e mbështesin këtë fakt.